fund të tunelit. 10% atyre që votuan për forcat e reja, votuan për te Ramës dhe Berishës. 120.000 votus, nuk është pak. Pra keni dhe për partinë Lëvizja Bashkë, Shoqëria bëhet, mundësia... Të rinjt, pra 120.000 njerëz votuan për të rinjt, 65.000 votuan për koalicionin tonë, të tjerët votuan për forcat e tjera, por votuan për të rinjt, për te Ramës dhe Berishës, pra është thyrë ky binom. Ky është zhvillim pozitiv. A është sistemi zgjedhor i padrejtë? Është. Ne kemi këtë betejë, kemi qenë 2018. Sepse çka ka ndodhur, shiko, marrim një rast. Mendoni pak se kur PS-PD të ishin bërë bashkë 2 muaj para zgjedhjeve dhe të kishin ndarë pazare, thonin që me kapuç do sulen banditët e PD-s dhe do vjedhin të gjithë votat e Dibrës. Asnjë vot e Dibrës nuk do lexohet sepse do i vjedhin. PS-ja thotë me banditët tanë do vjedhim gjithë votat e Korçës. Pra asnjë vot e Korçës nuk do numërohet se do i mushin këta kutit. Në çfarë kushte do ishin me sot? Do i njihnim në zgjedhjet? Do thonim që janë zgjedhje të lira, të drejta dhe të ndershme sepse vetëm në 2 qarqe janë vjedhur? Jo. Po kjo ka ndodhur në fakt. Po ka ndodhur me ligj. Pa kapuç, pa bandit, me kollare, janë ulën tavolinë. Damian Gjiknuri me Oert Vilukbashin vendosën një sistem zgjedhor që i dha 5 mandate plus PD-s, 9 mandate plus PS-s. Dhe ju e dinit këtë gjë. Kujt ja ka marrë këto mandate? Ja ka marrë votuesët që kanë votuar kundër Ramës dhe Berishës. Kështu që sistemi është i padrejtë. Është i padrejtë sepse lë jashtë votën që është kundër klasës vjetër politike. Po ju e dinin, zoti Shabani. E dim prapë. Dhe si njohen si politikës. Nëse po të bëhen zgjedhje prapë do futen prapë zgjedhjen e. Pra unë s'ka një reflektim apo një pendes se nuk bashkohet me një forcë opozitare më të madhe për përfituar më shumë mandate, pastaj për vendosur kriteret tuaja nëse do kishit. Pra, bëjmë dakord që sistemi është i tillë jo për fajin tonë. E kemi luftuar me 3 nisma ligjore, me peticion kombëtar, kemi çu 50.000 firma në 2019, e kemi çu 2 herë në gjykatë kushtetuese, pra nuk kemi lënë asnjë gjë pa bërë për ta ndryshuar sistemin. Shumë e qartë kjo pjesë. E para. E dyta, kemi bërë përpjekje maksimale për të bërë bashkë gjithë të rinjt. Nuk ka asnjë që ka luftuar më shumë se unë për të bërë bashkë gjithë të rinjt në një front. Nuk ka asnjë përplasje time me të rinjt e tjerë. Nuk ke parë nga unë që të sulmoja apo të luftoj të rinjt e tjerë. Pra kam bërë maksimum për të bërë bashkë, nuk u bën bashkë jo për fajin tim. Pavarësisht përpjekjeve të mia. Do kishit dashur? Tani, po, padyshim, për hir të nevojës historike që kishte Shqipëria sot. Tani pyetja juaj është pse s'u bëra bashkë me forcën vjetër. Po jo, a keni reflektuar apo keni një pendes tuaje që duke e njohur edhe sistemin dhe çfarë sill ky lloj sistemi? Ai shikon çfarë ndodh. Kishit përfituar më shumë. Ai shikon çfarë ndodh të mbrapa. Hajduti thret kapin e Hajdutin. Pra njëri ka marrë 612 vota, ai ka marrë të tjerëve. Tjetri ka marrë 381 vota. Ja kanë marrë atyre që s'kan pas vëzhgusta, që s'kan mbrojt vota dhe tjera e tjera. Pra, me këtë bashkoheshëm, me një nga këta 2 Hajdut të mëdhenj. Kështu që ky thelbi është për çfarë kemi hyrë politikës. Ne nuk kemi hyrë politikës për të bashkuar me këta, i kemi hyrë politikës për të qenë përballë këtyre. Tani, unë mendoj që votuesët duhet reflektojnë, sepse nëse edhe mbas gjithë këtyre që Rama dhe Berisha i ka bërë Shqipërisë dhe shqiptarëve, ti votosh prap, unë nuk e di se çfarë mesazhi inkurajuesi jep për atë që duhet të bëjnë në 4 vjet të ardhshëm.